A ki WhatsApp ti? Edhe apo të bën WhatsAppi vzh, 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 diçka, po duket që valla, o të më përgju dikush. O, shkrum, o të të përgju dikush, po që është të kallzoj çka me bon, ku me prek, tek me prek. Ti që se ki dit, mos thuj e kom dit, po ti që po thuj kom dit, pa e dit për çfarë arsye thu e di unë, përveç me thonë që kishe pedena. Bane follow, ruaj videon që e shokët, ruaj videon edhe shpërndone këtë video du me shku viral se WhatsAppi nuk ban mu përgju. A keni të qartë? Këqyre videon. Qyre njerëz. Shkojmë te Einstellung Settings edhe shkojmë te Datenschutz, që ku aty dryni, edhe shkojmë te poshtë, shkojmë te para fundit. E shihni, klikojmë aty, edhe dalin këto tri japshe. Këto tri janë për që ta mund të ta përgju dikush. Edhe i bojmë me gjelbër të trijat. 2, 3, edhe ta është në rregull. Ciao, ciao. Ti që se ki dit, që është kum fol, shka kum prek edhe bane, po ti që po thuj kum dit, ndoshta e ki harru, e tash ta kujtojën e tyje, bane edhe ti se të vit, po mos harro bane follow ruaj videon që ne shokit, ose ne shoqe se s'dihet, ju përgjare kush e ti se din. E ti se din, qyre videon edhe bane. Ciao, ciao!